Shumë musliman nuk janë dakord me krimet brutale që bëhen në emër të fesë islame në të ashtu quajturin shteti islamik. Këtë e dimë edhe ne me reagimet e shumta në Shqipëri, Kosovë apo dhe vendet e tjera të banuara me shqiptarë të fesë islam. Ndërkohë edhe muslimanët në Britaninë e Madhe kanë filluar të ngrenë zërin kundër këtyre veprave të tmeshme. Muslimanët e atijshëm kanë vendosur që me mjetet më moderne të komunikimit të distancohen qartë dhe hapur nga i vetëquajturi kalifat. Terrori është vetëm një klikim larg. Islamistët bëjnë thirrje për luftë në internet, por tani po rritet rezistenca. Ndërkohë që ekstremistët po përpiqen të fitojnë për krahës në rrjetet sociale, muslimanët në Britaninë e Madhe kanë krijuar një front kundër fanatizmit. Në perëndim të Londrës, Sabah Kodry takohet me shoqen e saj. Ato janë angleze me origjinë pakistaneze dhe ndjehen, siç thon ato, në radhë të parë muslimane. Not in my name, jo në emrin tim, shkruajnë ato. Me këtë, dy muslimanet kanë parasysh terrorin e shtetit islamik. Dy fytyrat pas fushatës në Twitter, Not in my name, e cila nisi në shtator. Brenda një jave, pjesë e saj u bën 50.000 përdorues. Përmes tweets dhe videove, muslimanët kundërshtojnë terrorizmin. Ne duhet të bashkohemi dhe të ndalim këtë grup që keq përdori emrin e islamit dhe prish imazhin e muslimanëve. There are loads of Muslim people from various backgrounds, cultures speaking. Ne jemi musliman që vim nga vende të ndryshme, por të gjithë bashkë e dënojmë këtë organizatë terroriste. Ajo që duam të theksojmë është, feja jon bazohet në paqe, ndërsa IS nuk përfaqëson atë çka besojmë ne. Only peace, and this is not what we believe in. Por edhe kundështarët din ta inskenojnë veten. Në rrjetet sociale, organizata terroriste rekruton luftëtarë të rinj për luftën e shenjtë, madje me sukses. Me këtë video, muslimanët britanikë kërkojnë milicë për xhihadin. Deri më tani nga Britania e Madhe kanë shkuar të luftojnë në Siri dhe Irak 500 vetë. IS kërkon të bëj për vete dhe vajza të reja dhe u bën thirrje muslimaneve të shkojnë të qepin dhe gatuajnë për xhihadistët. Kësaj thirrje janë përgjigjur deri më tani rreth 60 vajza angleze. Edhe Husra Hussein, 15 vjeçarja nga Bristoli, u largua nga shtëpia, sipas gjasave ajo ndodhet tani në Siri. Për Sabah Kodry e pabesueshme, 19 vjeçarja studion për orientalistik dhe megjithse muslimane, ajo mendon se i ka të gjitha shanset në Britaninë e Madhe. If you want to... Po qëse do të ndryshosh diçka, duhet ta provosh këtë në Britaninë e Madhe. Këtu ekzistojnë të drejtat si për gratë, ashtu edhe për pakicat. Ekziston e drejta e lirisë së shprehjes dhe fesë. Po qëse do të shkosh në Siri, nuk ke për të pasur asgjë nga këto. Në Britaninë e Madhe jetojnë aktualisht 3 milion musliman. Njëri prej komuniteteve më të vjetër është Cardiffi në Wales. Nga ky komunitet kanë dalë një sër xhihadistësh, si për shembull këta dy të rinj në videon e Shtetit Islamik. Mënyra e veprimit me ekstremizmin për këtë arsye është bërë pjesë e programit mësimor në këtë shkollë në Cardiff. Synimi është të kuptuarit e qëndrimeve ekstreme që nga fillimi, si për shembull fjalët që përhapen se feja i bën të rinjt automatikisht kundështar të Britanisë së Madhe e të Perëndimit. This information is referred to as propaganda. Grooming. Ne tematizojmë rekrutimin dhe radikalizimin. Në këtë mënyrë zbulojmë herët se si duan të na ndikojnë njerëzit dhe si të mos bëhemi prej manipulimit. How to get away from it. Diskutim mbi organizatat terroriste si Al-Qaida dhe IS. Për ekstremizmin e dhunshëm, i cili shpesh fillon me zhgënjimin në shoqëri, katërin musliman që janë ndërkohë në gjeneratën e tretë në Angli dhe ndihen ende të përjashtuar nga shoqëria. Ata mendojnë se askush nuk i përfill dhe duan të shprehin kështu pikpamjet e veta, këtë mund ta kuptosh, por nuk është e pranueshme kur ata zgjedhin për këtë rrugën e gabuar. Tani jam shumë më i ndjeshëm kundrejt ndikimeve nga shoqëria. Në këtë mënyrë mund të përballem më lehtë me njerëzit që duan të më thonë se çfarë duhet të bëj dhe që duhet të mendoj si ata me qëndrimet e tyre të dhunshme. Interneti luan një rol shumë të rëndësishëm tek radikalizimi. Britanikët përpiqen të gjejnë një përgjigje për këtë fenomen, por fushatat si Not in my name nuk kanë vetëm për krahës. Në adresën në Twitter Muslim Apologize mund të gjesh komente edhe me urrejtje. Shumë të tjerë ironizojnë duke shkruar se muslimanët tani duhet të justifikohen për gjithçka kanë bërë muslimanët në të gjitha koprat. Edhe nga politika vijnë zëra për të pasur kujdes që muslimanët britanik të mos bëhen përgjegjës për gjithçka bën shteti islamik.
Takim me baroneshën Husein Eçe në dhomën e lartë. Myslimania e shikon me sy kritik fajsimin e islamit në tërsi. Kush nuk distancohet me zë nga shteti islamik, konsiderohet si simpatizant. It's almost like the Muslim communities here. Madje është krijuar një situatë e tillë, sikur të gjithë muslimanët duhet të shfaqsohen për gjithçka bën shteti islamik. Prerjet e kokës të gazetarëve perëndimor janë akte të neveritshme, por ato nuk kanë të bëjnë me ne, me muslimanët këtu. Si pasaj, kjo fushat presupozon një përgjegjësi të gjithë muslimanëve për terrorin. Unë e kuptoj këtë fushat edhe pse ata thonë jo në emrin tim. Sigurisht, shteti islamik nuk vepron në emrin tim, vetëm sepse janë shumë musliman. Ekzistojnë miliarde musliman në të gjithë botën. Natyrisht, ekstremistët nuk përfaqësojnë të gjithë muslimanët, por fakti është që ata kanë sukses tek britanikët. Bëhet fjalë për sundimin e internetit dhe imazhin e islamit. Muslimania Sabah dhe shoqja e saj dalin hapur kundër xhihadistëve. Jo në emrin tim, thon ato. Mesazhi i tyre është shumë i thjeshtë dhe metoda e tyre e suksesshme me Twitterin kundër terrorizmit. Raportet mes Rusisë dhe Perëndimit nuk kanë qenë kurrë më të tensionuara se sot, që pas luftës së ftohtë. Për shkak të